të nderuar të shkues, nisim emisionin qendror të lajmeve. Do të keni mundësi të jeni me të rejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak. Arben Çeku, ish ambasadori shqiptar në Maqedoni, do të jetë i ftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetares Klira Dervishi. Në kulmin e akuzave të Partisë Demokratike për përfshirjen e ushtrisë në trafik droge, ministria e mbrojtjes Mimi Kodheli dhe kreu i shërbimit informativ shtetëror Vishoja Azilika i kanë shtrënguar duart njëri tjetrit gjatë një seminari Inteligjenca dhe Demokracia. I pranishëm në këtë seminar, ambasadori amerikan Alexander Arvizu thekse se duhet patur kujdes me informacionet e klasifikuara që dalin në publik. Edhe pse janë hedhur akuza në drejtim të institucionit të saj, kjo nuk e ka penguar ministren e mbrojtjes Mimi Kodheli, i shtrëngoi dorën kreu të shërbimit informativ shtetëror Vishoaj Azilika. Ky gest i fotografuar me sa duket tregon një shkrirje të akujve, por në vetvete edhe vazhdimi të shfryrjes së tullumbacit për akuzat e artikuluara nga deputetë e opozitës për trafik droge që implikonin forcat e armatosura të Shqipërisë. Takimi Kodheli Ajazi u zhvillua edhe në prezencë të ambasadorit amerikan Alexander Arvizu, gjatë një seminari me temë inteligjenca dhe demokracia. Vet ambasadori Arvizu, duke folur për shërbimet e inteligjencës, theksoi se roli i tyre dhe mbikëqyrja parlamentare janë një çështje mjaft delikate. Basic relationship between the legislature and intelligence. Kur flasim për pjesën e inteligjencës, duhet të kuptojmë se sa sensitive janë diskutimet në komisione dhe pika përfundimtare është kriza politike. Politika është fakti jetës, dallimet janë pjesë e saj, është rregull nëse kemi çaste ndonjëherë të jemi larg dhe kemi ulje ngritjet tona, por është rëndësishme kur kemi diskutime të kryhen në mënyrë të qetë. Është rëndësishme të flasim për integritetin, është rëndësishme për popullin shqiptar sa i përket faktit që populli i Shqipërisë duhet të ketë besim tek parlamenti që ka zgjedhur, pra është rëndësishme që të mund të ruhet integriteti. Ndërkohë, ministra Kodheli, gjatë fjalës së saj, tha se mbledhja, përpunimi dhe shpërndarja e informacionit në përputhje me nevojat e qeverisë është një mjet shumë i rëndësishëm. Duke folur në distancë, edhe për raportin e kreut të shish dërguar ministres së mbrojtjes, Kodheli deklaroi se informacionet duhet të jenë adekuate, të sakta dhe me një analizë të shëndoshë dhe të besueshme. Shërbimet e inteligjencës janë një sektor nga i cili qytetarët presin eficiencë dhe efektivitet. Megjithatë, ky është një sektor i cili duhet të ketë kontroll dhe mbikëqyrje efektive. Në një shoqëri demokratike duhet të realizohet në mënyrë të tillë dhe mund të sigurojë një balancë midis sigurisë dhe interesave kolektive nga njëra anë dhe të drejtave dhe lirive të individit nga ana tjetër. Dhe duhet ta bëjë këtë. Pyetjet kryesore që shfaqet apo që kërkon zgjidhje është se si të orientojmë që shërbimet apo organizmat që merren me inteligjencën të respektojnë sistemin demokratik. Sipas ministres Kodheli, kur flitet për shërbimet e inteligjencës, menjëherë të shkon mendja tek sekreti, kështu që sipas saj, sfida kryesore që shfaqet është se si të orientojmë që shërbimet apo organizmat që merren me inteligjencën të respektojnë sistemin demokratik. Seminari Inteligjenca dhe Demokracia, i organizuar nga zyra e bashkëpunimit ushtarak pranë Ministrisë së Mbrojtjes, përfundon në datën 2 maj 2014. Partia Demokratike vjen me akuzat ndaj ushtrisë për implikim në trafikun e drogës. Në mbledhjen e grupit parlamentar, kryetari i Selis Blu Lulzim Basha deklaroi se do të angazhojë deputetët më të mirë në komisionin hetimor për verifikimin e informacioneve pikërisht për përdorimin e infrastrukturës ushtarake në trafikun e drogës. Pra ne si opozit do të qëndrojmë në kokë këtij hetimi, të vetëdijshëm se qeveria është investuar dhe po investohet fuqishëm në rrugën e bllokimit të transparencës. Pjesëmarrja dhe kontributi qytetar, siç ka qenë domosdoshëm për ta zbuluar skandalin, do të jetë domosdoshëm edhe për ta hetuar atë deri në fund. Detyra jonë si opozitë në këtë periudhë ka qenë dhe është tregojmë të vërtetën se ç'po ndodh me ekonominë. Ku po shkon ekonomia shqiptarëve? Të nxjerrim në pa me shifra, fakte dhe argumente, pa aftësinë, amatorizmin, pa përgjegjshmërinë e qeverisë, gënjeshtrat e saj, dështimet e saj, raport jo vetëm me premtimet, por edhe planifikimin formal. Komisioni i posaçëm për reformën territoriale që ripunimet mëngjesin e së hënës pa pranin e opozitës. Kryetari i komisionit Bashkim Fin ftoi edhe një herë opozitën të jap kontributin e saj për realizimin e reformës duke theksuar se harta e re territoriale do të jetë e mbyllur para se të përfundojë sesioni parlamentar. Ka nisur punën Komisioni për Reformën Administrativo e Teritoriale e cilësuar se një domosdoshmëri për vendin ku opozita ashtu sikundër ka pohuar më herët
nuk ka qenë pjesë e këtij komisioni. Në mbledhjen e parë të komisionit u miratuar projekt programi detajuar i cili do të shpërndahet njësive vendore për të depozituar më pas në këto komisione ku ky fundi të çon për miratim në parlament. Por deri në këtë moment janë vënë plot 2 muaj në dispozicion për të diskutuar mbi projekt programin me të gjithë aktorët e interesuar. Bashkëkryetari i komisionit Bashkim Fino vuri në dispozicion kriteret e ndarjes së re territoriale të vendit, hartimin dhe përcaktimin e kalendarit të zbatimit të reformës administrative territoriale të cilat sipas Finos do të shkojnë në mënyrë urdhërore në bashki dhe komuna. Po miratojmë pikërisht programin dhe projekt programin, quhet projekt program derisa ne ta votojmë, të detajuar të punës së komisionit të reformës administrative territoriale. Përpara keni kriteret kryesore të ndarjes së re administrative. Këto kritere janë kriteret të cilat do të shkojnë poshtë e grupet e punës që ministri, unë do t'ia fjalë na thot disa gjëra, ka ngritur në bazë të një uri që kanë dhënë kryeministrin në çdo prefektur mbi funksionet se si ata do t'ia vinë dhënë në mendimin e tyre për hartën e re. Ndërsa ministri për çështje vendore Bledi Çuçi në fjalën e tij u shpreh se në këtë proces është shumë e rëndësishme gjithë përfshirja dhe respektimi të gjitha kërkesave ligjore që lidhen me procesin e kësaj reforme. Kriteret janë thellësisht teknike, nuk janë kritere politike. Nisen përspari nga funksionimi dhe kryimi kushteve për të kryuar njësi vendore të nivelit par, pra bashki, të cilat janë, do t'jene gjëndje që të funksionojnë, të vetë funksionojnë dhe vetë qeverisën në bas të modelit të decentralizimit që ne kemi zgjedhur si model qeverisës. Kjo mbledhje mundësohet pas një ndryshimi në përbërjen e këtij komisioni përmes një kërkese të kreut të grupit të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi, drejtuar kuvendit që shtonte edhe një antar të majt. Partia Socialiste çoi në 9 numrin e antarëve të opozitës për të bërë të mundur kuorumin e nevojshëm për zhvillimin e mbledhjeve, por edhe vendimarrje në to. Antari 9 është Blerina Gjylameti. Opozita ka arsyetuar bojkotin ndaj këtij komisioni me pretendimin se nuk u garantohet konsensusi për këtë reformë të rëndësishme. Pas konstituimit më 23 janar, kjo mbledhje vjen 3 muaj pas krijimit të këtij komisioni në të cilin nuk do të marrë pjesë opozita. Zona funksionale duket se do të jetë në themel të ndarjes së re territoriale sipas draftit të paraqitur në komision. Kronika në vijim do të na njohë parimet kryesore të kësaj reforme. Zona funksionale është kriteri kryesor mbi cili do të realizohet ndarje e re territoriale. Kjo do të thotë që ndarje e re do të synojë që kjo zonë të mund të ketë një funksionalitet ekonomik, social, zhvillimor, kulturor, si dhe kryerja e shërbimeve si parime bazë të organizimit administrativ të vendit. Sipas draftit paraqitur në Komision për Reformën Territoriale nga Ministri i Shtetit për Çështjet Vendore, Bled Çuçi, zona funksionale nënkupton një hapësirë territoriale ku ka një ndërveprim të dendur dhe të shpesht mes banorëve dhe institucioneve për qëllime ekonomike, sociale, zhvillimore dhe kulturore. Ajo është organizuar rreth një qendre urbane që ka numrin më të lartë të popullsisë, krahasuar me qendrat e tjera brenda zonës dhe ka mundësi për ofrimin e gamës së plotë të shërbimeve publike që duhet ofrojë një njësi vendore. Njësia e re e krijuar respekton parimin e vazhdimësisë territoriale. Kjo nënkupton që territori i njësie të qeverisjes vendore është i vazhdueshëm dhe nuk ka ishuj territorial që i përkasin njësie tjetër vendore. Njësia e re territoriale duhet ketë një numër të konsiderueshëm banorësh mbështetur dhe në karakteristika gjeografike dhe një traditë historike e cila karakterizohet nga një lidhje tradicionale mes banorëve të gjitha territoreve PBR-s. Kjo do të thotë një popullsi mesatarisht mbi 30.000 banorë. Ndarja administrativo-territoriale të njësive të nivelit të dytë të qeverisjes vendore bëhet me propozim të Ministrit të Shtetit për Çështjet Vendore, bazuar në konsultimet me gjitha grupet e interesit dhe grupin e ekspertëve. Komisioni ka përcaktuar kriteret e veçanta për njësitë e qeverisjes vendore që kanë shumicë popullsie nga minoritetet etnike duke respektuar marrëveshjet e konventa ndërkombëtare dhe europiane. Sipas ndarjes aktuale të qeverisjes vendore, 232 njësi të qeverisjes kanë më pak se 5.000 banorë dhe përfaqësojnë 19% të popullsisë me 3.000 këshilltar, ndërkohë që vetëm 18 njësi të qeverisjes vendore kanë mbi 20.000 banorë dhe përfaqësojnë 45% të popullsisë me 620 këshilltar. Sipas konkluzioneve të draftit paraqitur në komision, niveli i lartë i fragmentimit ka sjellë coptim të shërbimeve publike, ujësia, trajtimi mbetjeve urbane kryesisht si rezultat i potencialit të ulët të njësive për të gjeneruar të ardhura dhe kryer investime. 183 njësi të qeverisjes vendore, që përbëjnë 14% të popullsisë, gjenerojnë vetëm 2% të ardhurave nga taksa e biznesit të vogël të grumbulluar në nivel kombëtar. 25 njësi që zënë 33% të popullsisë me mbi 20.000 banorë gjenerojnë 44% të ardhurave nga taksat e biznesit të vogël dhe vetëm Tirana gjeneron 37% të ardhurave nga taksat e biznesit në nivel kombëtar ose 18% të ardhurave totale vendore.
Edhe ambasadori britanik në Shqipëri, Nicholas Cannon, ka ofruar mbështetjen për reformën administrativo-territoriale, duke i quajtur të domosdoshme. Cannon bëri thirrje që kjo reform të realizohet me marrëveshje. Ndërsa sot filloi punën pa opozitën, komisioni posaçëm për reformën administrative territoriale. Apeli për konsensus ka ardhur nga ambasadori britanik në Tiranë, Nicholas Cannon. Ambasadori Cannon u shpreh reforma territoriale është një proces delikat dhe duhet të realizohet me konsensus. Çdo reformë e kësaj natyre në cilin do vend tjetër është një proces delikat edhe politik për të menaxhuar. Prandaj është e mirë që të realizohet me konsensusin më të madh të mund. Një konsensus brenda forcave në parlament, po edhe midis qeverisë dhe publikut më të gjerë, në mënyrë që njerëzit që preken nga këto reforma të kenë mundësi të shprehen se si ata mendojnë, çfarë mendojnë dhe si ata mendojnë që duhet të menaxhuar ky proces. Ambasadori britanik u shpreh optimist edhe për marrjen e statusit të vendit kandidat, duke thënë se Shqipëria po bën hapat e duhur. Po, për momentin që po flasim, mendoj që situata po lëvizë një drejtim pozitiv. Po gjykimi jonë është që gjërat po lëvizin në drejtimin e duhur për momentin që flasim. Këto deklarata, ambasadori britanik Nicholas Cannon i bëri nga qyteti Elbasanit gjatë një takimi të organizuar në lidhje me arsimin dhe kulturën. Kryeministri Edi Rama në një takimi informues për procesin e legalizimeve ka konfirmuar se qeveria nuk do të hapë asnjë proces për vetë deklarime të reja. Rama garantoi se nuk do të lihet ndërtim pa u legalizuar, por nuk do të ketë më vetë deklarime dhe ndërtime pa leje. Ne nuk do të hapim një proces të ri vetë deklarimesh, por nga ana tjetër ne nuk do të lëm askënd që të mbetet i pa legalizuar në zonat informale në radhë para. Pse e theksoj këtë në zonat informale? Kemi theksuar qysh në fillim, gjatë fushatës dhe në vazhdim, se për ne legalizimi falas është një proces i lidhur drejt për drejt me të gjithë ata që kanë ndërtuar një shtëpi për një jetë më të mirë, për familjen e tyre dhe për fëmijët e tyre dhe jo për qëllime fitimi. Pra, tjetër shtëpia, tjetër dyqani apo hoteli pa leje në Bregdet. Ligji për legalizimet ka qenë fokus i debatit mes mazhorancës dhe opozitës. Kreu i Aluizit ripërsëriti se legalizimet do të ofrohen falas për të gjithë qytetarët, ndërkohë që deputeti demokrat Ridvan Bode i cilësoi si mashtrime deklaratat e mazhorancës. Projekt ligji për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin 9482 për legalizimin, urbanizimin dhe integrimin e ndërtimeve pa leje ka sill debate mes mazhorancës dhe opozitës në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë. Për të raportuar në këtë komision ishin të pranishëm ministri i Zhvillimit Urban dhe Turizmit Eglantina Gjermeni, si dhe kreu i Aluiznit Artan Lame. Ky i fundit në fjalën e tij u shpreh se në total janë legalizuar rreth 7.5% e masës së përgjithshme të vetë deklarimeve. Kemi deklaruar që janë bërë rreth 7.5% e masës së përgjithshme të vetë deklarimeve, që në rreth 273.000 objekte të vetë deklaruara janë legalizuar vetëm 21.000 e diçka. Kjo diçka e lidhet me faktin se akoma po dalin leje legalizime në xhepat e njerëzve pa pasur fare dosje në territori. Nga ana e saj, opozita ka qenë kundër miratimit të këtij projekt ligji, sipas ish ministrit të Financave Ridvan Bode. Ky projekt ligj nuk ndryshon asgjë, duke i bërë thirrje mazhorancës që të mbajë premtimet për legalizime falas. Ligji lan duart me një premtim elektoral të mazhorancës aktuale, të kryeministit aktual për legalizimin falas. Termi falas do të thotë që qytetarët do të paguajnë taksën e ndikimit në infrastrukturë. I menjëhershëm ka qenë reagimi i ministres së zhvillimit urban dhe turizmit Eglantina Gjermeni, e cila ftoi opozitën të marrë pjesë në votim teksa shprehu vullnetin e qeverisë për legalizim e falas. Unë do të kërkoja edhe patjetër bashkëpunimin edhe të deputetëve të opozitës. Është sfidë e gjithë qytetarëve shqiptar për t'i dhënë fund informalitetit, për të hyrë një epokë të re të ndërtimit apo zhvillimit urban. Për sa i përket premtimeve tona, aq më tepër ju si ish ministri i financave s'mund të bëni fjalë për dhënje të tokës falas në asnjë vend të botës. Në përfundim të diskutimeve, projekt ligji për legalizimin, urbanizimin dhe integrimin në ndërtimeve pa leje është miratuar vetëm me votat e mazhorancës.
është zhvilluar në Tiranë konferenca e kryetarëve të parlamenteve të vendeve anëtare të nismës Adriatico-Joniane, e cila është konkluduar me një rezolutë të përbashkët. Në fjalën e tij në nisje të këtij aktiviteti, kreu i parlamentit Ilir Meta kërkoi përfshirjen e Prishtinës dhe Shkupit në këtë nismë, ndërsa kryeministri i Shqipërisë Edi Rama u ndal tek integrimi ekonomik të gjithë aktorëve të nismës Adriatico-Joniane. U zhvillua sot në Tiranë mbledhja e radhës së konferencës së kryetarëve të parlamenteve të vendeve anëtare të nismës Adriatico-Joniane, e cila u përmbyll me emiratimin e një deklarate të përbashkët. Të pranishëm ishin kryeministri Edi Rama dhe kreu i kuvendit Ilir Meta. Ky i fundit gjet fjalës së tij, theksoi rëndësinë e kësaj nisme për t'i afruar vendet e rajonit me Bashkimin Evropian. Kryeparlamentari nënvizoi rëndësinë e politikave realiste dhe forcimin e bashkëpunimit rajonal. Për ne ky angazhim perceptohet si platforme re bashkëpunimi dhe integrimi mes Bashkimit Evropian dhe vendeve të rajonit ton, duke forcuar pikërisht dimensionin e makrorajonit Adriatico-Jonian, vendet tona ndajnë një hapësirë të rëndësishme të përbashkët gjeografike dhe politike, me domethënie të veçantë jo vetëm për rajonin ton, por edhe për vetë Bashkimin Evropian. Ne përfaqësojmë një hapësirë të rëndësishme tranziti, tregtie, mallrash dhe energjie, duke qenë në zëmër të disa prej arterieve më të rëndësishme ekonomike për të ardhmen. Nga ana e tij, kryeministri Edi Rama, duke vlerësuar këtë nismë si të një rëndësie të veçantë, e cilësoi atë një urë për të ndërlidhur aktorët e niveleve të ndryshme në bashkëpunime të reja për një zhvillim të harmonizuar rajonal, duke përmendur këtu edhe gatësjellsin TAP, për të cilin tha se nuk ka kohë për të humbur në implementimin e tij. Është një mundësi gjithashtu për ta kthyer Europën jugëlindore dhe makrorajonin Adriatico-Jonian në një skenë bashkëpunimesh inovative që vlerësojnë më së miri përmes mundësive të kohës re. Nisma Adriatico-Joniane është një instrument me një potencial të madh për të ndihur kësaj paqe në funksion të zhvillimit ekonomik dhe social. Duhet të nënvizoj projektin e gazsjellësit transadriatik, për cilin ne kemi ngritur edhe një task force për të siguruar një implementim sa më efikas, me vedijen se nuk ka asnjë minutë kohë për të humbur në implementimin e këtij projekti të MAF. Si kryeministri Rama, ashtu edhe kreu i kuvendit Meta, gjatë fjalës së tyre kërkuan që të përfshihet në këtë nismë Prishtina dhe Shkupi, për të shërbyer në këtë mënyrë rritjes së parametrave të stabilitetit në rajon. VMRO, DPMNE, partia e Nikola Gruevskit ka shënuar fitoren e dyfish në zgjedhjet që u mbajtën dje për presidentin dhe parlamentin e ri Maqedonas. Presidenti i vendit u rizgjodh Gjorgje Ivanov, ndërsa në zgjedhjet parlamentare, VMRO, DPMNE siguroi mandatet për 61 deputet. Nga shqiptarët kryesoi me fitore partia BDI Ali Ahmetit, ku do të fusë në parlament 19 deputet. Shpallën rezultatet e para të zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare në Maqedoni, Partia Maqedonase VMRO, DPMNE ka shënuar fitore të dyfisht në zgjedhjet e së dielës. Kandidati i saj, Gjorgj Ivanov, do të jetë presidenti maqedonisë edhe në 5 vite të ardhshme. Dhe në zgjedhjet parlamentare VMRO, DPMNE, kryeministrit Nikola Gresi është partia e parë fituese, ndërsa nga Partitë Shqiptare është ajo e BDI-së e Ali Ahmetit. Kjo bëhet e ditur nga të dhënat e para të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve nga 100% votat e numëruara. Pjesëmarrja në zgjedhje presidenciale ka qenë 54.4%, ndërsa për zgjedhjet e parakoshme parlamentare 63%. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve në orët e mëngjesit ka shpallur rezultatet e para preliminare nga 100% të votave të numëruara për zgjedhjet e parakoshme parlamentare dhe zgjedhjet presidenciale. Kështu, VMRO, DPMNE ka marrë rreth 480.000 vota apo 42.13%, partia opozitare LSDM ka rritur të marrë rreth 284.000 vota, apo 24.88%, ndërsa Shqiptarët e Maqedonisë, BDI Ali Ahmetit ka marrë rreth 153.000 vota, apo 13.46%, kurse PDSH e Mendu Thaçit ka marrë rreth 66.000 vota, apo 5.82%, RDK ka marrë rreth 18.000 vota, apo 1.56%. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve gjatë ditës pritet të njoftojë nga sa mandate deputetësh kanë siguruar partitë në përbërjen e re parlamentare në bazë të votave që kanë fituar në zgjedhjet e së dielës. Biznesi fason duket se ka lulëzuar në muajin mars për sa i përket eksporteve. Këtë e tregon Instituti Statistikave Instat në raportin e përgjithshëm të eksporteve për muajin mars 2014. Instat tekson gjithashtu se në total eksportet janë rritur me 10.3%. Rritet me 10.3% eksporti i mallrave gjatë muajit mars 2014, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, ku të dhënat tregojnë se kryesues në këtë rritje është biznesi fason. Ky është rezultati i publikuar në raportin më të fundit të Instat për tregtinë e jashtme gjatë muajit mars 2014. Sipas këtij raporti,
Vlera e këtij eksporti gjatë muajit mars arriti vlerën e 21 miliard lekëve, duke u rritur kështu me 10.3% në krahasim me muajin mars 2013 dhe 4.9% në krahasim me muajin shkurt 2014. Rritja më të madhe vjetore ka patur në eksportet e grupeve, prodhime druri dhe letre me 74.5%, produkte kimike dhe plastike me 28.9%, tekstile dhe ekopuc me 21.3%. Tekstilet dhe këpucët janë grup mali që kanë ndikuar në 83% të rritjes, ndërkohë që grup mali i mineraleve, lëndjekëze dhe energji, që në 3 vitet e fundit ka qenë udhëheqësi kryesor i zgjerimit të ndjeshëm të eksporteve shqiptare, shënoi rënje për herë të parë. Në raport me vitin e kaluar, kur eksportet u zgjeruan me 16%, vitin 2014 po vërehet një ngadalësim i ritmeve të rritjes, pikërisht për shkak të performancës së dobët të mineraleve, lëndëve djegëse dhe energjisë. Sipas të dhënave nga ky raport i Instat, ulja më të madhe vjetore pati eksporti i grupit lëkurë dhe artikuj prej tyre me 15%. Në raport citohet se shkumbime tregtare me vendet e Bashkimit Evropian zën 68.1% të gjithë tregtisë, ku partnerët kryesor tregtar janë Italia me 36.8%, Greqia me 8.4%, Kina me 5.6% dhe Turqia me 5%. Policia e shtetit ka arritur të vërë në pranga në qytetin e Durrësit edhe Edison Kajtazin, të dyshuarin e shtatë si bashkëpunëtor në vrasjen e Aurel Zenkës. Ngjarje kjo e ndodhur në mbrëmjen e të premtes së kaluar në rrugën Zonja Çurre, pranë fushës Alidemi në Tiranë. Policia e shtetit ka arritur të vërë në pranga në qytetin e Durrësit edhe Edison Kajtazin, si të dyshuarin e shtatë si bashkëpunëtor në vrasjen e Aurel Zenkës. Ngjarje kjo e ndodhur mbrëmjen e së premte së kaluar në rrugën Zonja Çurre pranë fushës Alidemi në Tiranë. 38-vjeçari Zenga, pronari një lokalit në zonën e Ishbllokut, sipas policisë u vra me armë zjarri gjatë një grindje me disa shokë të tij, të cilët ishin ndarë në dy palë dhe ishin konfrontuar për shkak të një borxhi. Po sipas policisë, dyshohet se bëhet fjalë për një shumë parash, e cila vinte nga aktivitete të jashtëligjshme. Mbi Kajtazin rëndon akuza e bashkëpunëtorit në vrasjen e biznesmenit Zenga. Një natë më parë, po në qytetin e Durrësit, për veprën penale të vrasjes së shtetasit Aurel Zenga, policia arrestoi Agron Goxhaj, Anton Ibrahimi, Alket Halitaj, Artan Hasani dhe Andi Veshin, persona këto edhe me precedent të tjerë të rënd kriminal. Arrestimi i tyre u bë i mundur nga policia e Durrësit, Tiranës dhe Forca Speciale Rënea, ndërsa më herët ishte arrestuar dhe Besnik Mansaku. I ndaluari Agron Goxhaj, sipas policisë, ishte plagosur i goditur nga Zenga para se të qëllohej për vdekje. Tushe Mishti, një nga zonat më prallore në vendin ton, duke se po kthehet në një vend të grumbullimit të plehrave. E sikur të mos mjaftonte, gjithë kjo, fshatet që shtrihet Buzlikinit të Pogradecit i janë bashkangjitur edhe pelgjet e pafundme të ujit, të transformuar në moçalishte, të cilat janë edhe rrezik infeksionesh. Tushe Mishti, një ndër fshatrat më mbreslonës në vend, jo vetëm që ka rënë prej betonizimit, por edhe ndotjes alarmante që ka pushtuar të gjithë vendin. Kamera e Channel One sjellën vëmendje ndotjen dhe mbeturinat që kanë pushtuar Tushemishtin, duke shëmtuar fshatin dhe ndotur mjedisin që vizitohet në çdo stin nga turist vendas dhe të huaj. Sikurse dhe shihet edhe në pamje, në fshat mbeturinat bëhen pirg si në këto imazhe. Me sa duket prej kohësh askush nuk e ka marrë mundimin të bëjë diçka përpara një ndotjeje të tillë alarmante, që jo vetëm largon vizitorët, por shkatron edhe shëndetin e banorëve. Por fshati i bukur i Tushemishtit nuk të ofron më atë pamje të dikurshme të cilën neve shikonim shpesh nëpër filmat shqiptar. Sot ky fshat është i mbuluar nga këneta, moçale apo edhe plera pafund. E sikur të mos mjaftonte i gjithë kjo, fshati të bukur turistik që shtrihet Buzliqenit të Pogradecit i janë bashkangjitur edhe pellgjet e pafund me të ujit, të transformuar në moçalishte të cilat janë rrezik infeksionesh. Duket sikur vetë qendrës së Tushemishtit, e cila ka ruajtur në një farë mënyrë atë çka fshati ishte dikur, apo ato që shumë prej nesh kanë të fiksuar nga filmi Zonja nga qyteti, gjithçka rreth kësaj qendre është e degraduar dhe prej kohësh askush nuk ka vendosur për të ruajtur dhe mbrojtur këtë perlë të natyrës që shtrihet Buzliqenit të Pogradecit. Kinematografia shqiptare prej vitesh ndodhet në udhkryq dhe vetë protagonistët e këtyre filmave shprehin trishtim për krizën në të cilën është futur prej kohësh tashmë kinemaja shqiptare, si në planin financiar, të vlerave artistike ashtu dhe atë tematike. Prej shumë vitesh, filmi shqiptar ndodhet në udhkryq. Krimtaria filmike gjithnjë më shumë polëngon për shkak të mungesës së financimeve. 10 vite përvojë, shkolla aktorësh dhe regjisorësh rrezikojnë të plurosen. Shqetësimi për këtë situatë
tingëllon sot si një këmban. Njerëz të grupmoshave të ndryshme gjithnjë më shumë ndjejnë nostalgji për filmat shqiptar të prodhuar ndër vite, të cilët duket se do të vijojnë gjatë mbetën në mendjet tona, si kurora të artit filmik shqiptar. Edhe vetë protagonistët e këtyre filmave shprehin trishtim për krizën në të cilën është futur prej kohësh kinemaja shqiptare, si në planin financiar, të vlerave artistike, ashtu edhe atë tematike. Një prej tyre është edhe aktori i famshëm shqiptar Birçë Hasko, një personalitet shumë i njohur dhe i dashur i skenës dhe ekranit, aktori i tjetra karakterëve, të cilët janë bërë pjesë me batutat e tyre edhe në fjalorin tonë të përditshëm. Në një intervistë dhënë për Channel One, Hasko foli për rrethanat në kohën e komunizmit dhe çështjet e tjera financuese si dhe të nivelit artistik që e kanë çuar kineman shqiptare larg interesit të publikut. Njeriu është produkt i kohës vet. Kush e harron këtë gabon? Edhe takon një kohë të caktuar, tani jam në një film televiziv. Domethënë jam në krimtari sikur. Ai shprehet me tonë kritike edhe për politikat qeverisëse në drejtim të kinemas, duke apeluar që nëpërmjet reformimit të këtyre politikave të shtohet më shumë vëmendje për artin e shtatë, siç njihet ndryshe edhe arti filmik. Hasko në vizon se ndër vite janë prodhuar shumë filma dhe kjo përbën një thesar për kulturën shqiptare, por nga ana tjetër, shprehet se tërheqja e filmave të huaj është një proces i natyrshëm, i cili ka ardhur edhe për shkak të numrit shumë të ulët të filmave që prodhohen në Shqipëri. Sa atëherë mbante shteti, investon dhe bëheshin 14 filma në vit. Dhe sa tani, shteti jep fare pak lek dhe ato që marrin i zgjasin 2-3 vjet ose 4 vjet se duhet të gjejnë një bashkëproducent të huaj që të investojë që të kemë mundësi të bëjë. Projekti më i afërt për aktorin e famshëm shqiptar është një film televiziv, i cili shumë shpejt do të fillojë nga xhirimet. Ai nuk jep shumë detaje për këtë, duke lënë kurreshën tonë të bredh në galerinë e karakterëve që ai ka realizuar. Nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmesh. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Ndërkohë ju kujtoj edhe faqen tonë zyrtare të internetit channelnewsone.al ku mund të ndiqni si gjithmonë për të rejat më të fundit. Këtu ndajmë bashkë, natën e mirë. Natën e mirë.